po kjo ndarja ka qenë nga këto mirë gjëra shkuan kështu, po ne prap i ruajmë respekt apo nuk flasim fare. Thjesht ndarshme minimalisht me llafe. Që do bësh shar, do bësh llafe, do hapet një gjyq, do hapet një. Po. Edhe dikush do humbi, në këtë rast unë po unë, se shpinë ka ajo se ka mund.